Atëherë Marin e solli Albani dhe Leta dhe Aple. Të tre për të filluar seksin horror Alketës. Për të shqyer Alketën, për ta vrarë Alketën. Të tre sollën Marin. Mari nuk më do, Mari më shqyen mitrën, më çan mitrën. Vjen për të më çarë mitrën. Është mjek. Më mpin gjoksin, më çan mitrën. Më mpin gjoksin, më çan mitrën. Bashkë me Aplen, bashkë me Durin, bashkë me Letën. Nëse sjellin Marin, e sjellin s'është doktor. Dhe mpin, çan mitrën, më çan, më mpin gjoksin. Sa herë ma ke çarë mitrën? Me mijëra herë. Unë kam një ëndërr të kem një shok. Gjatë jetës time nuk kam pasur asnjëherë të dashur. Më dhatë një burrë me mamin tim. Nuk më deshi asnjëherë, deshi Letën, deshi tjetrën, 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 Alketën nuk e deshi asnjëherë. Nuk i tha asnjëherë një fjalë të ëmbël. Kam ëndërr të kem një të dashur. A e kuptoni? Më keni izoluar, më keni lidhur, pa punë, pa bukë. Keni dëmtuar shumë. Pa të dashur. Ju të gjithë të dashuronit, keni marrëdhënie, unë jo. Dua një të dashur. Jo ta vrisni. Jo ta vrisni, se s'më afrohet askush. Nuk më afrohet askush nëse ju Dur, Aple, Letë, bashkë me shokët tuaj e vrisni djalin që unë mund të afrohem. Unë e kam ëndërr. Nuk kam qenë asnjëherë me një mashkull, as me Armendin, as me Gent Balën, me asnjë. Kam ëndërr një të dashur që të më thotë një fjalë të mirë. Është ëndrra ime. Nuk vdes pa këtë ëndërr. Është ëndrra ime. Aple ti ke realizuar ëndrrat e tua, në Amerikë më shumë. Këtu hiqesh si shkretëtirë, ndërkohë që je vullkan në Amerikë, bashkë me Durin. Duri ka dhe në Durrës, i ka në Shqipëri, i ka gjithandej. Në Brazil i ka gjithandej. Leta po ashtu. Unë kam ëndërr, Dur, kam ëndërr. E di që Druvari do më ndihmonte. Prandaj po të them ty tani. Dur, kam ëndërr. Të kem një të dashur përkëdheli. E din se ç'do të thotë. E kupton se ç'më ke bërë. Mos do të vij atje të ulem gjunjë dhe të qaj? Të kuptosh se ça i ke bërë Alketës? Me Aplen dhe Letën? Kam ëndërr, Dur. Më përkëdheli një mashkull. Jo të më gjuaj, jo të më shqyej, jo të më djeg, jo të më përvëloj, jo të bëj seks horror. Kam ëndërr të më përkëdheli një djalë. Moshës time. 40 vjeç, 48, të jetë sa dojë. More vesh Dur, kam ëndërr. More vesh Dur, kam ëndërr. Kam ëndërr, Dur.